Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut pritet të shpallë gjendjen e krizës për energjinë elektrike dhe termike, duke filluar nga data 1 shtator, pritet të hyjë në fuqi vendimi dhe masat për kursimin e energjisë, të cilat do të vlejnë deri në fund të marsit 2022. Institucionet angazhohen për të mos patur ndërprerje të energjisë. Plani i masave siguron se nuk do të ketë kufizime. Merret ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi njoftoi se po bisedohet edhe me ministrinë e energjetikës së Serbisë dhe Bullgarisë, që të mos ketë ndërprerje në kapacitetet ndërkufitare dhe të mos ketë probleme me furnizimin për konsumatorët në tregun e lirë. Në pritje të dimrit ku vlerësimet jashtë do të jetë më i vështiri në 70 vitet e fundit, qeveria me 16 gusht miratoi një pako masash për kursimin e energjisë elektrike që duhet të hyjë në fuqi në 1 shtator. Synimi është që konsumi të ulet me 15%. Qeveria e Kosovës miraton projektin me 41 milion euro si mbështetje për të tikaluar krizën e energjisë elektrike. Pra mjetet merren nga nën programi i ringjalljes ekonomike me kod 29300 dhe transferohen në Ministrinë e Ekonomisë me kod 213 në nën programin administrata qendrore me kod 113-13 në kategorinë e shpenzimeve, subvencioneve dhe transfere. Në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, ministri i Financave Kuran Murati tha se këto mjete do të shpërndahen nën programin e ringjalljes ekonomike. Lidhur me pakun ringjalljes ekonomike për zbatimin e masës 3.7 pra mbështetje në tekalimin e krizës energjetike. Pra kjo ka të bëjë edhe me zotimin që kemi si qeveri për të mbështetur qytetarët në tekalimin e krizës energjetike dhe për ballimin pra e tarifave të shtrejta të importit asisoj, pra që të konsumatori fundor të mos transmetohen ato tarifa, por që qeveria të subvencionoj dhe çmimi i energjisë elektrike në faturat e qytetarëve të mbahet i përballueshëm. Merret Kosova kërkoi marrjen e masave për reduktimin e konsumit. Edhe Zvicra parashikon kufizimet e energjisë elektrike. Këshilli federal mund të vendosë ndalimin e konsumit në sektorë të ndryshëm me synim, uljen me 15% të gazit për të shmangur pengesat e mundshme. Sipas vendimit para prak, mund të synohet ndërprerja e ngrozve të oborit ose mbyllje zonave sportive dhe wellness. Projekt urdhëresat për kace do të pranojnë nga Këshilli Federal dhe më pas do të kalojnë në konsultim në kantone. Vetëm atëherë do të vendosen masat përfundimtare. Aktualitet. Qeveria e Maqedonisë së Veriut vendos që transporti i mallrave me Ukrainë do të zhvillohet pa leje deri në fund të vitit. Në kushtet e ndërhyrjes ushtarake ruse në Ukrainë, kjo qeveri synon përmirësimin e transportit të mallrave me Ukrainën. Qëllimi është të lehtësohet lëvizja ushqimeve barnave deri te konsumatorët. Dalin në protest kultivuesit e frutave nga Prespa. Nga ora 10 deri në mesditë ata qëndruan të mbledhur në vendin e quajtur Makazi duke shkaktuar dhe bllokim të aksit tregor rajonal Manastir rreth 1 orë. Protesta e kultivuesve të frutave organizohet për shkak të dëshpërblimit të papaguar të dëmeve të shkaktuara nga stuhit me breshër. Ministria e Arsimit e Maqedonisë së Veriut vendos të mbajë të hapur deri në datën 15 shtator aplikimin për ndarjen e bursave për studime prestigjioze për të studiuar në 100 universitetet më të mira botërore sipas ranglistës së Shanghajit. Edhe pasi ka rritje të ndjeshme të numrit aplikimeve, ministria vendosi të mos ketë rishikim të afatit. Të drejtë aplikimin në konkurs për bursat kanë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, të cilët janë pranuar në një nga 100 universitetet më të mira në botë, që nuk janë shfrytëzues të bursës nga ndonjë dhënës tjetër dhe që kanë arritur sukses gjatë shkollimit të tyre të mëparshëm në varësi nga cikli i studimeve në të cilat regjistrohen. Bursat arrin deri në 40.000 dollar në vit, me kusht që përfituesit të kthehen në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe të punojnë në sektorin publik ose privat së paku në periudhën dyfish më të madhe se periudha e studimit. Politik. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovacevski, në intervistë të dhënë për media televizive, pranoi se fillimisht duhet të ndërruar kushtetuta dhe më pas të nisin negociatat sipas kapitujve me Bashkimin Evropian. Sipas tij, pas përfundimit të procesit të screeningut dhe para fillimit të negociatave sipas kapitujve, do të duhet të bëhen ndryshimet kushtetuese që përfshijnë edhe pjesë të nacionaliteteve të tjera që jetojnë në shtet dhe që nuk shkruajnë në preambulën kushtetuese. Për momentin po flasim për bulgarët, kroatët, malazezët, por një pjesë e popullit izraelit tashmë kanë shprehur një dëshirë të tillë, ndërsa egjiptianët kanë paraqitur një kërkesë zyrtare, tha Kovacevski. LSDM-ja refuzoi të bëhet pjesë e debateve mbi vendimarrjen e Këshillit të Prokurorëve Publik me pezullimin e shefes së prokurorisë për krim të organizuar Vilma Ruskoska. Sipas partisë në pushtet, organe gjyqësore janë të pavarura për të bërë punën e tyre. Ti lejojmë institucionet të bëjnë punën e tyre. Kjo është gjë më e rëndësishme për momentin. Kjo qeveri dëshmoi se diti respektoi të gjitha institucionet, dita respektoi posaçërisht pushtetin gjyqësor si pushtet pavarur, tha Darko Kaevski nga LSDM. Rajoni.
Mitrovica ishte ndalesa e radhës e të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, dhe atij të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar. Ata janë takuar me zyrtarët e listës serbe dhe kryetarët e katër komunave në veri. Në agjendë është parashikuar të ndalesa në Beograd, ku do të takohen me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe Petar Petkovićin nga qeveria serbe. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk dëshirojnë në datë 1 shtator një përshkallëzim të situatës në Kosovë. Tani ne jemi këtu për të siguruar që të gjitha urimet dhe i gjitha i optimizëm të transformohet në propozime konkrete. Mesazhi është përcjell nga i dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor pas takimit me kryerët e institucioneve. Gabriel Escobar kërkoi shmangje në dhunës pas fillimit të zbatimit të masave të reciprocitetit. Të dyja palët na siguruan se nuk duan dhunë dhe nuk duan një përshkallëzim të situatës në 1 shtator. Apeli amerikanëve erdhi pas takimit me kryerët më të lartë të institucioneve dhe klasës politike në Prishtinë. Ndërsa përfaqësuesi BE-s për dialogun Kosovë-Serbi tha se janë duke provuar të gjejnë një zgjidhje në lidhje me situatën e tensionuar në veri. Ajo që është më rëndësishme është se unë jam këtu me Gabriel Escobar fillimisht për të treguar se ka unitet të plot me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian dhe ne jemi duke punuar së bashku për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe e dyta, komuniteti ndërkombëtar është shumë i shqetësuar për atë që pam në teren në 31 korrik. Dhe ata presin që të gjithë ne së bashku të bisedojmë me leadershipin e Kosovës dhe të Serbisë dhe të mos lejojmë që kjo të ndodhë në 31 gusht dhe prandaj jemi këtu. Miroslav Lajçak refuzoi të bëj komente mbi deklaratat e shefit të qeverisë se i dërguari BE-s kërkon targa neutrale. Është shumë herët për të arritur në një përfundim, po ishte një takim shumë i mirë. Albin Kurti është treguar i pakënaqur nga takimi të dërguarit special të SBA-s për Ballkanin Perëndimor me kryerët e opozitës mbi ecurinë e dialogut ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Kryeministri i Kosovës thotë se edhe Gabriel Escobarin e ka marrë malli për opozitën. Do ta pyes sot zotin Escobar në takim se çfarë ka kaluar me opozitën, çfarë kemi opozitën. Dhe padyshim se unë nuk besoj që për një çështje kaq shumë madhore, që është sovraniteti i Kosovës, reciprociteti me Serbinë, kemi pozitë dhe opozitë. Është prerur Kurti, shefi i qeverisë pranoi se nuk është takuar me opozitën që në përfundim të sesionit të fundit parlamentar. Është e vërtetë që unë nuk e kam takuar opozitën prej se kuvendi ka shkuar në pushim veror dhe nuk besoj që duhet të kthehemi nga pushimet që të takohemi, edhe unë besoj e shpresoj që të takohemi më herët. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Shqipërisë është treguar kritik ndaj Bashkimit Evropian për mos lejimin e lëvizjes së lirë të qytetarëve të Kosovës në hapësirën e Unionit. Nga Austria, Edi Rama deklaroi se kur Kosova ishte në regjim barbar, ata qarkullonin lirisht në Bashkimin Evropian, ndërsa tani janë pengi çliruesit e tyre. Dhe ndërkohë që ka pasur liberalizim të vizave për 10 miliona njerëz, për shembull Ukrainën, Gjeorgjinë, më pak se 2 milion njerëz mbahen peng aty në zemrën e Evropës. Për të mbështetur suksesin e dialogut, askush nuk mendon. Jepuni këtyre njerëz pelerinë televizin. Sipas shefit të qeverisë, realizimi i tij në hapësirën e Unionit nuk po trajtohet në mënyrën e dur. Te Bashkimin Evropian, me aq sa di unë, realitetin e vetëm gjeografik në historinë e hartave me një kufi të jashtëm dhe me një kufi të brendshëm, sepse për të hyrë në Ballkanin Perëndimor duhet hysh së pari në Bashkimin Evropian, nuk mund të hysh në asnjë prej vendeve të Ballkanit pa kaluar së pari në Bashkimin Evropian. Kështu që ky realitet gjeografik nuk trajtohet në mënyrën e duhur politikisht. Apeli i shefit të qeverisë vjen nga Forumi Evropian Alba mbajtur me temë Zgjimi Gjeopolitik i BE-s. Forumi është një platformë që gjeneron ide të reja për një Europë të fuqizuar dhe demokratike përmes takimeve dhe aktiviteteve të ndryshme. Qeveria shqiptare ka gati paketën antikriz për të kompensuar karburanti për linjët e transportit qytetas dhe ndërqytetas. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku deklaroi se kjo paketë do të qëndrojë në fuqi për muajin gusht, shtator dhe tetor. Me aktin e sotëm është marrë vendimi që kjo paketë
të vazhdojë dhe të qëndrojë në fushi për muajin gusht, shtator dhe tetor. Ky është një kompensim i rëndësishëm në kuadër të paketave antikriz, duke pasur parasysh se transporti rrugor mban një peshë shumë të madhe, 98% të transportit në Republikën e Shqipërisë, dhe duke pasur parasysh që ky transport përdoret nga shumë qytetarë për të lëvizur drejt punëve të tyre, për të lëvizur drejt shkollave dhe kudo tjetër. Vlerësohet se masat nuk do të kenë ndikim shtesë në buxhet pasi zbatimi i saj është parashikuar në fillim të vitit. Në mbledhjen e qeverisë janë ndërmarrë vendime mbi shpronësime për përfundimin e rrugës së Arbrit dhe projektin e qafë Ploçës. Dhe kemi pasur në rendin e ditës 5 pika, disa prej cilave kanë të bëjnë me aktet e shpronësimeve, sigurisht për projekte në të mirë të komunitetit, siç është rruga e Arbrit apo projekti i qukës qafë Ploçës. Qeveria shqiptare vijon me projektin për ndërtimin unazës së madhe në kryeqytet. Ka qenë zëvendës kryeministria Belinda Balluku, e cila njoftoi se ka nisur puna dhe në lotin e dytë. Kjo pjesë përfshin segmentin sheshi Shqiponia Bulevard i Ri. Pas marrëveshjes me banorët do të ecim me ritme të shpejta që ky projekt të përmbyllet brenda një kohe të shkurtër, duke bërë të mundur jo vetëm lehtësimin e qarkullimit në kryeqytet, por dhe zhvillimin e kësaj zone, shkruan zëvendës kryeministria. Numri 2 i qeverisë thotë se nuk do të ndalemi derisa unaza e madhe e Tiranës e shumë pritur nga të gjithë qytetarët të jetë plotësisht e përfunduar. Lideri i Partisë së Lirisë angazhohet se do të dalë për krah qytetarëve që qëndrojnë në mbrojtje të shtëpive të tyre. Ilir Meta akuzon qeverinë se ka vepruar si bandit, ka rëmbyer pronat dhe banesat e tyre. Përmes rrjeteve sociale, ish presidenti tha se pronat e qytetarëve po viden në dhunim të ligjit për t'i hapur rrugë ndërtimit të pallateve ku pastrohen parat e krimit organizuar. Partia e Lirisë ka qenë do të jetë gjithnjë për krah qytetarëve. Të bashkuar do t'i largojnë pushtuesit e sektit Rilindas nga zyrat e shtetit shqiptar, shkruan Ilir Meta. Prokuroria speciale kundër korrupsionit në Shqipëri merr në hetim Ilir Metën. Organi akuzës ka kërkuar nga ish-presidenti formularin e vetë deklarimit. Dokumenti i SPAK mandatën 23 gusht me firmën Arben Krajës, ndërkohë që në të thuhet se kërkesa për formularin bëhet kundrejt KQZ-s për integritetin e personave që emërohen në funksione publike. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar po kryen hetime në funksion të procedimit penal numër 122 të vitit 2022. Sport. Ekipi i futbollit Shkupi do të kërkojë sot të shkruajë historinë në Prishtinë. Përballë Ballkanit të Suarekës, ekipi nga Shkupi do të synojë përmbysjen e rezultatit 1-2 të pësuar në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Synimi është kualifikimi në Conference League. Ndeshjen e parë me Shkupin, Ballkani fitoi me rezultatin 1-2. Takimi do të nisë në orën 20, do të luhet në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.